Blum, ato që tha ajo janë shumë serioze. A je sigur që do e bësh këtë? Ju lutem, bëni kujdes. Shko aty brënda, mere gurin e Smeraldit dhe ktheu për sëri. Du t'ja dalim, mos u shqetëso. Gati Wingsa? Supozoj dhe të them se kjo është okulta. Përsëri me mjeku, vajza! Jemi afër! Mendoj se mund të të ndihmoj. Jo kaq shpejt ama, Zana. Trisat! Darcy! Naaaaa!